Një zhurëm që është dëgjuar në të gjithë qytetin e Durrësit. E gjithë zona e përfshirë nga tymi, ashtu siç dhe ishte parashikuar, është shembur sot me shpërthim pallati në lagje 17 në rrugën Dali Peza, i njohur si pallati i kastratit. Procesi i shpërthimit është realizuar në orën 16:45 minuta, ku mësohet se është përdorur 130 kg eksploziv. Më herët, inspektorjati kombëtar i mbrojtjes së territorit bëri me dije se për realizimin e shpërthimit u hapën në trupin e objektit 5000 funela, vrima dhe do të përdorej 130 kg lënd eksploziv. Një javë më parë, IKMT kreu një proces tjetër të veçantë për dobësimin e strukturës së këtij pallati duke kryer shpërthime të brendshme. Shpërthimi ka qenë i fuqishëm dhe është dëgjuar në të gjithë Durrësin, ndërkohë që për momentin nuk janë raportuar dëme. Pallati i kastratit u dëmtua dhe pësoi spostim në objekt si pasojë e tërmetit të 26 nëndorit, ndërkohë që është një ndër 100 objektet e prishur, pasi rezultuan me dëmtime të mëdha.